Ka studuar për gjuhë letërsi, por është i apasionuar pas pikturës dhe artit. Agron Çadhiku është një ardhashës i cili pikturon, shkruan dhe koleksionon. Shtëpia e tij duket si një galeri artesh, pasi është e rrethuar nga piktura të realizuara nga vetë ai. Çadhiku ka shkruar edhe 5 libra dhe si simbol i punës krijuese, miqt i kanë dhuruar një stilograf të veçantë me përmasa të mbylla. Për sa i përket koleksionit të tij, është i pasur me monedha e kartë monedha amerikane dhe të periudhës së Zogut. Rreth koleksionimit dhe jetës krijuese, Çadhiku shprehet se e ka pasion të hershëm për të cilit nuk do të shkëputet kurrë. Unë mundohem të mbledh të koleksionoj sepse koleksioni është një vlerë jo vetëm për mua personale, por është edhe një vlerë kombëtare. Jam mëshuar në këtë kohë tek vlerat kombëtare. Do thotë që gjithçka shqiptare. Që nga piktura, skulptura, monedhat, kartmonedhat, kam dy pasaporta të periudhës së Zogut, kam libra të periudhës para 44-s, kam gjithë monedhat e Zogut. Unë shpresoj që me botimin e një libri, sepse duke qenë edhe shkrimtar dhe poet, botimin e një libri ose dy librave, të botoj dy libra me një ekspozitë pikture dhe me një koleksion antikësh dhe monedhash. Shpresoj këtu të së shpejti të hap në Durrës. Shumë rrallë gjë në qytetin bregdetar, pasionant që koleksionojnë apo grumullojnë copa historie dhe jo vetëm.